Oivi, ci siete quali un mat comuniste? E va, e c'è anche io quello list? E come me, orce l'osse, vallohi, bigliai mu cancerruccio da dissime, pa. O Bob, me artoni shumë mirë në atë që. A me plakina. Bje, qohët, bje, qohët, lafin tane, mangoj. Kur ta kem në nëjë gzim matë modhin të qohësh, po, e për me nurën. Bash. Ndo këtë fort pas gjej në oti për ty, në bash po do me plakës. Bre dullë, be, baba, veç atë e vlat e kam. Da, da, ku se ka për si bush? O, Bob, iska të ardhe. Ku? Halo me nurë minë, halo va që t'i kini lasë që t'o, që shu lasë që ashtu jeri t'u pula? Paj, doshtë e s'doshtë, që ore mos e kemë pa u mirë me ta? Shuj, pis, njaftë, nura, gjalli nurës. Po? E ka morë qikën tonë, e ka grabit. O, mirë o t'u t'kallzu boba, onë e kom grabit qikën e bacit nurë. E ku atë qika bacit nurë? Te bacit nurë. Aj, një fjallë, unë e dy. Edhe sahar ma ban, një kek put krymë babës ta. Ah, zemra e babës, qashtu ban një ati sahar. A jam të një mirë, apo babës atë të ditë shka të full? Po, edhe ata kanë grabit fotën. Ka dalë fota, fota këtu është me, shkenë të full ju. Po, dhe? Kur thamë në qashtu Tahiri edhe Artoni, o këshirin edhe Tahiri, kështu jaboni, Artonit. Kanë bodhe një plan ata. Ska në me nështu fatën, më moj men. A e more vërt. Joj, qële, shta priqa shti vërë, nishta të në razume. Oh, më sëmë fojë sërbisht, se me në me një nura, në bënd gazi botës. U, baba, përshka më gëzo. Mere, baba, në e këqire. Pa shta zodin asë në sekunditë. Mi me! Vaj se m'ka kalzua s'mu. I kish blet dukat motrës, e kish mush, ja që të mushi dukat para mije. M'ka në plas, kejt, kesh të kupe i natët. E sheh nura, se kush jam bush qafën me shumë dukat rejës. Aj, amë.